sonte në Republikë së Revolucioni Berishës për Qan Demokratët, se mbështetësi dhe Bashës dhe Alibejet nuk e përkrahin revolucionin që ka njësur Sali Berisha, qëfar pëndodhë mes dy grupëve të mëdha të Partisë Demokratike dhe sa ndikon kjo përçarje në betejën përballë kryeministrit Rama, a ka lidhje lëvizja revolucionare njësur nga Berisha me fatin juridik të Partisë Demokratike që pritet të vendoset në gjykatën e apelit? Për të gjitha këto tema në ndishtni sonte ora 21 në emisionin Repolitics, vetëm në Report Televizion.